Të dashur dëgjues të Radio Maris, ju ftojmë të ndiqni emisionin Lexo Biblën me ne, me komentim biblik nga Don Simo, pikpamje katolike. Lexojmë sot librin e Rutës, kapitulli 3-4, leximin e bën Nikola Nik Hasanaj prej Shkodrët, Kisha Shënkollit, katekezën Kristina Nilović, famullia Kullomzës në Ulqin. Prej librit të Rutës, kapitulli 3, rreshtat 7 deri në 9. Boozi, pasi hengri dhe beu e u kënaq, shkoi të flinte në krahun e Skajm, të kapës së grurit. Ruta u afrua fshehtazi dhe pasi i hoqi leshnikun e azbuloi këmbët, ra edhe ajo. Kur ja, diku rreth mesnatës, u zgjua nga të ftohtët dhe sheh një grua rat të kamte veta. E pyeti, kush je? Ajo u përgjigj, jam unë, Ruta, shërbëtoria jote. Shtrije leshnikun tënd mbi shërbëtoren tënde, sepse ty të takon e drejta e trashëgimit. Rreshtat që lexuam tregojnë ngjarjen e mramjes që noll në tend, pasi që gjatë ditës është mbledh gruan. Rregulli i lënies së kallive për të varfrit që gjejmë tek libri Levitikut dhe tek libri Ligjit të Përtrirë, japin shkas të tregohet mirësi konkrete prej Boozit. Është detyrim që ai e kryen, por e bën me kujdes të veçantë. Nuk kryen thjesht një detyrë, ai bën më shumë se sa kërkohet. Tregon Ruta kapitulli 2, rreshtat 15 deri në 16 se ai, thot kështu teksti, urdhroi shërbëtorëve të vet, le të mledh edhe nërmjet duajve e mos ja ndaloni. Madje lëreni edhe ju vet ju bien kalli edhe nga duajt që ti mledh dhe mos ja ndaloni të mledh. Ai pra bën diçka që s'ka ka detyrë, por thjesht tregon mirësi, lë me qëllim kallinë e tokë, me qëllim që Ruta ti mbledh, sepse Ruta ka nevojë. Ligjin mbi lënien e kallive në tokë e kemi parë tashmë kur kemi lexuar Levitikun dhe Ligjin e Përtrirë. Tek libri Levitikut e gjejmë tek kapitulli 19, rreshtat 9 deri në 10, e gjejmë gjithashtu edhe tek kapitulli 23, rreshti 22. Për ilustrim ne sot po lexojmë këtë rregullore tek Ligji i Përtrirë, kapitulli 24, 19 deri 22. Kur të korrësh drithin e aren tënde, kur të kesh harruar ndonjë dorz, mos u kthe për ta marrë, por lëre ta marrë ardhacaku, bonjaku e vejusha, që të bekoj Zoti hyjët në çdo veprimtari tënde. Nëse i ke shkundur ullejt, që të ketë metur në pemë, mos u kthe për t'i mbledhur për vete, por lërja ardhacakut, bonjakut e vejushës. Nëse e ke vjel vreshtin tënd, mos i mlidh vilet që kanë mbetur, por le të mbesin për t'i përdorur ardhacaku, bonjaku e vejusha. Mos harro se edhe ti ke qenë sklav në Egjipt, prandaj po të urdhroj ta kryesh këtë gjë. Në këtë rast, Boozi aplikon rregulloren që është e lidhur me vejushën, sepse, sikurse kemi dëgjuar, vejusha përmendet ndër kategoritë e nevojshme për ndihmë. Krejt libri Rutës e kemi thënë herën tjetër ka të bëjë me mirësinë e treguar ndaj kujt ka nevojë, dhe kjo mirësi tregohet në forma të ndryshme, shumë konkrete. Mirë nuk bëhet me fjalë, me premtime në teori. E mira ka emër, e mira ngrit tjetrin në këmbë. E mira e kryer me dashuri ndron jetën, atij që e bën e atij që e fiton. Naomi është shumë e mirë sepse edhe pse do të mbeste vetëm, ajo i nis në shtëpiat veta reja të saja. Ruta është shumë e mirë sepse nuk pranon të shkojë, sepse e do vjerrën dhe qëndron me të, duke marrë vendim ta shkrijë jetën për të. E kemi thënë herën e kaluar, ajo shpreh gatishmërinë të vdes aty ku do të vdes Naomi. Por edhe ky fakt tregon mirësinë e Naomit. Ruta se kishte për detyrë, por e bën sepse plaka meriton. Edhe ajo e përsërisim bën shumë më shumë se kërkohet prej saj. Boozi është shumë i mirë sepse jo vetëm se jep Rutës drith, por edhe e merr për grua, me qëllim që t'i jap trashëgimi kushinit të vet. Ndër tjera, me Rutën bëjnë të gjithë mirësi të veçantë, sepse si e huaj që ishte po trajtoi me dashuri absolute prej të gjithëve. Kjo nuk është krejt e vërtet, si gjithmonë në jetë edhe këtu ndodhin surpriza. Një kushëri i Elimelekut nuk do ta pranoj Rutën. Nuk e keq trajton, por me e pranu nuk e pranon. Por do të flasim për këtë pak më vonë.
Tregon rreshti 7 se Boozi pasi hëngri dhe piu e u knaq, shkoi të flinte në krahun e skajm të kapës së grurit. Ruta u afrua fshehtazi dhe pasi i hoqi leshnikun, ja zbuloi këmbët, ra edhe ajo. Tregimi ka shumë folje, të parat përshkruajnë veprimet e Boozit, kurse të dytat veprimet e Rutës. Boozi vepron i pari, Ruta vijon. Boozi ha, pi, gëzohet, bie me fjet. Ruta afrohet, ja hoqi leshnikun, në shqip fjala leshnik do më thënë petk leshi, me të cilin mbështillet trupi, ja zbuloi këmbët dhe ra me fjet edhe ajo. Do më thënja e shprehjes vategal marglotav në hebraisht, në shqipisht e përkthyer ja zbuloi këmbët, do më thënja pra e kësaj shprehje është mjaft e debatuar. Disa mendojnë se Ruta në këtë mënyrë po tregon se ishte gatshme ta kryej detyren e lënies së trashëgimtarit burrit të vet të vdekur. Disa studius tjerë mendojnë se ajo erdhi dhe i shërbeu njeriut që kaq shumë i ka ndihmuar. Dhe e gjithë kjo ndodh ndërsa Boozi ishte fjetun. Tregon rreshti 10 se ky kur e pa u trem, sepse nuk e priste se Ruta do t'jetë aty afër atij. E pyeti, kush je? Ajo u përgjigj, jam unë, Ruta, shërbëtorja jote. Shtrije leshnikun tënd mbi shërbëtoren tënde, sepse ty të takon e drejta trashëgimit. Këto fjalë të Rutës do t'i komentojmë një fije, ajo e identifikon veten së pari me emër të vet, dhe së dyti thotë se është shërbëtorja e tij, shifhateha në hebraisht. Emri shifha do të thonë pikërisht shërbëtore. Ruta vazhdon me qëndrimin e saj të përvujt dhe të thjesht, por njëkohësisht shumë të qartë, ajo nuk ka frikë të kryejë detyrimin e parapar prej ligjit të Mojsiut, nuk ka as turp. Boozi lutet ta shtrij dorën mbi shërbëtoren e vet. Shtrirja e dorës mbi gruan ka në të njëjtën kohë edhe element intim, edhe shenjë të kërkesës për mbrojtje. Kjo ndodh sepse Boozi është Goel ata, thot ajo, ti je Goel, ti je shpaguesi. Rënja fjalës Gaal prej nga vjen emri Goel, shpagues, do më thënë shpëtim. Është ai që e shpaguan atë që nuk mund të shpaguaj më, sepse ka vdekur. Është pikrisht Boozi ai të cilit i takon detyra të shpaguaj kushrinin që kishte vdekur duke i dhënë trashëgimi. Mirë po kjo nuk është krejt e vërtet. Ekzistonte edhe një kushrin një fije më i afërt. Këtë nuk e din as Ruta as Noemi, por Boozi po, ai e di. Prej librit të Rutës, kapitulli 4, rreshtat 1 deri në 6. Boozi doli te dera e qytetit dhe qëndroi. Kur e pa se po kalon një afërmi për të cilën kishte folur, i tha, kthehu një herë e rri këtu, duke thirrur për emër. Ai u kthye dhe u ul. Boozi atëherë i mori 10 njerëz prej pleqve të qytetit e u tha, ulini këtu. Kur u ulën ata, i tha të afërmit, Noemia e shet tokën e vllajt ton Elimelekut, tani që është kthyer prej dheut të Moabit. Desha që ta dish, e të ta them ndërsy të gjithë pleqve të vendit tim, që janë këtu ndenjur. Nëse do ta trashëgosh në emër të së drejtës së trashëgimit, blije dhe e gëzosh, por në qoftë se nuk të pëlqen, ma thuaj edhe këtë që të di se më ç'duhet të bëj. Askush nuk është i afërm përveç teje, që je i pari dhe unë që jam i dyti. Atëherë ai u përgjigj, tokën do ta blej unë. Boozi i tha, nëse blen tokën prej dorës së Naomis, atëherë duhet ta marrësh për grua edhe Rutën, Moabite, gruan e të ndjerit, për ta mbajtur gjallë emrin e të vdekurit të afërm në trashëgimin tënd. Por ai u përgjigj, tërhiqem nga dreta e afrisë, s'kam qëllim të shkatërroj pronën e familjes sime, përdore ti të drejtën time, që po e shpall me vullnet se heq dorë. Boozi nuk e ka në mend të ngutet, ai do të bëj punë si duhet.
Ai ishte njeri në mosh, i njihte mirë familjet e Betlehemit, sidomos e njihte shumë mirë familjen e vet. Ekziston një person që ka të drejtën e trashëgimisë para tij. Ai ka në mend ta sqarojë këtë situatë. Skena që lexuam më sipër prej fillimit të kapitullit 4 të librit të Rutës ka nuanca ligjore. Ambientohet tek dera e qytetit ku, siç kemi thënë tashmë, ndodhin ngjarje të aprovuara nga ana juridike. Me terminologjinë moderne, një ngjarje e ndodhur tek dera e qytetit i ngjet një veprimtari të sotme tek noteri ose në gjykatë. Është hapësirë publike dhe juridike në botën biblike. Ngjarjet ndodhin publikisht me dëshmitar, me fjalë të regjistruara, me procedurë ligjore. Nga ana e ligjit këto rreshta konfirmojnë se Boozi pranon të jetë shpagues për Rutën. Tek rreshti i parë personazhet i gjejmë të ulur, do ta gjejmë shpesh këtë skenar në shpjegimet tona biblike. Pozita ulur ose të ulurit në qendër ose të vendosurit e dikujt të ulur në qendër tregon skenar gjykimi. Për shembull, Jezusi vendoset prej Pilatit në qendër. Në atë moment ishte Jezusi gjykates, jo Pilati. Mund të lexoni nëse doni Ungjillin e Mateut kapitulli 27 rreshtat 17 deri 26, por edhe Ungjillin e Gjonit kapitulli 19 rreshti 5, gjithashtu te kapitulli 19 rreshtat 13 deri në 14. Boozi po rrinte me një person që këtu në tregim thirret Peloni Almoni. Ky nuk është një emër hebraik, ndoshta ka domethënien e filan fistekut. Ky filan fistek nuk është do kushdo, por një i afërm i Elimelekut, edhe më i afërm se Boozi, siç kemi thënë. Tregimi këtu na bën një surprizë. Kjo është diçka që nuk e kemi prit. Këtë ndoshta as vet Noemi nuk e ka prit, e as Ruta, kuptohet. Këtu, ky personazh që përshkruhet në formë impersonale, është një kushri të cilit i takon e drejta trashëgimisë. E kishte Elimelekun më afër se Boozi. Ky kushri i afërm kishte të drejtë të trashëgonte tokën, por me kusht që ta pranonte Rutën për grua. Ta lexojmë këtu tekstin edhe një herë sepse është shumë interesant. Askush nuk është i afërm përveç teje që je i pari, dhe unë jam i dyti, kështu i thot Boozi, rreshti 4. Atëherë ai u përgjigj: tokën do ta blej unë. Boozi i tha: nëse e blen tokën prej dorës së Noemis, atëherë duhet ta marrësh për grua dhe Rutën, Moabite, gruan e të ndjerit, për t'ia mbajtur gjallë emrin e të vdekurit të afërm në trashëgimin e tij. Por ai u përgjigj: tërhiqem nga e drejta e afrisë, s'kam qëllim të shkatroj pronën e familjes sime. Përdore ti të drejtën time, që po e shpall me vullnet se heq dorë. Ky kushri pra nuk pranon ta marrë Rutën, do të ishte i gatshëm të marrë tokën, jo Rutën. Kjo ndoshta sepse Ruta ishte e huaj, sepse ndoshta nuk ishte i gatshëm të jap trashëgimtar kurshinit të vet. Ndoshta edhe për këtë arsye thirret këtu Peloni Almoni, dikush pa emër, dikush që se meriton me ja përmend emrin. Ruta 4, rreshti i parë tregon se këtë person Boozi e thirri për emën. Boozi ja di emrin, edhe autori pra ja di emrin, por neve nuk na thot si e kishte. Dikush që diskriminon të huajt, që nuk kryen detyrimet ligjore, nuk meriton t'i përmendet emri. Te rreshti 2 tregohet se Boozi thret 10 dëshmitar pleq të qytetit. E kemi thënë një herë se 10 burra formojnë një minjan, është quorum i personave të nevojshëm për të bërë vendime, për të marrë vendime juridike. Boozi dëshiron që t'jetë publik fakti se ai është shpërblyesi i Rutës, se ai tokën e Elimelekut e trashëgon sipas ligjit. Por vrejmë te këto rreshta korekcinë absolute të Boozit. Ai nuk dëshiron që të bëj padrejtësi as karshi këtij kushinit të tij. Boozi, në të vërtetë, don që t'i bëj mirë edhe atij. Boozi e ka në mend t'i bëj mirë gjithkujt. Autorët kanë vrejt në komentet e tyre se Booz shpreh këtu një integritet personal shumë të madh, një autoritet njerëzor të padiskutueshëm. Askush nuk mundet me ja kthye fjalën, as ky kushiri i tij që i lakmon tokës, por nuk e do Rutën. Peloni Almoni, ky personazh që nuk meriton të përmendet emri, është shembull i dikujt që lakmon toka, kujdeset për pasuri, por nuk kujdeset për njerëz. Shpreson se do ta marrë tokë pa merita, ta shfrytëzoj rastin. Por një njeri kështu nuk ka karakter. Tani, një njeri pa karakter nuk mund të përballet me njerëz që karakter kanë. Ata zakonisht veprojnë pas shpine, por kur hasin në dike si Boozi, nuk kanë sukses asnjëherë. Janë njerëz që nuk marrin përsipër as të kryejnë detyrën e vet, se jo të bëjnë më shumë se kërkohet prej tyre. Ligji për trirë, kapitulli 25, rreshtat 5 deri në 10, parasheh rastet kur levirati refuzohet. Quhet Khalica. Ne po lexojmë rreshtat 8 deri në 9, që thonë kështu:
Pleqt le ta thrasin e le ta pyesin aty për aty. Nëse përgjigjet nuk dua ta marr për grua, gruaja le t'i afrohet, le t'ja heq të mbathurën prej këmbës, le ta pshtyj në fytyrë e le të thotë, kështu i bëhet njeriu që nuk e ndërton shtëpinë e vllajt të vet. Sipas ligjit të Mojsiut, pra kur një vëlla refuzonte të martohej me vejushën e vllajt të vdekur, ajo hiqte sandalen publikisht dhe e pshtynte në fytyrë. Ky ishte një akt nënçmimit. Tek tregimi jon nuk e bën këtë procedurë gruaja, sepse të duhet ta pshtynte në fytyrë, por Boozi, i cili thjesht e pranon tërheqjen e kushinit prej kësaj detyre dhe merr përsipër publikisht ta pranoj Ruten si gruan e vet. E theksojmë edhe një herë, njeriu e tregon vetveten atëherë kur ka mundësi të bëjë mirë dhe e shfrytëzon rastin ta bëjë të mirën. Secili rast është i mirë për ta bërë të mirën, edhe pse shumë shpesh për ta bërë të mirën kërkohet prej njeriu të bëjë sakrifica të shumta. Kur bën të mirën njeriu nuk ka nevojë paralelisht të bëjë edhe të keqen. E gjejmë këtu në tregimin e sotshëm. Ruta as nuk paraqitet në atë gjykat. Ajo nuk shkon për ta pshtyrë në fytyrë këtë njeri që thrasim këtu Pëlloni Almoni. Ajo nuk e bën ritualin e sandales. Krejt këto punë bëhen në mënyrë të thjeshtë për një personi shumë të përgatitur, me integritet të madh personal dhe me dashuri të madhe për gjithkë pa përjashtim. Vrem edhe se Boozi as nuk e kritikon as pak kushinin e vet. E di se është i lirë të mos e pranoj Ruten edhe sepse është një fije gabim të mos e pranonte. Është liria e tij, është e drejtëtia. Boozi thjesht respekton lirinë e tij, por merr mi veti detyrimin dhe e merr Ruten për gruan e vet. Kur njeriu bën të mirën nuk ka nevojë të nënçmojë dikë. Thjesht bën të mirën sepse është plot me dashuri. Prej librit të Rutës, kapitulli 4, rreshtat 13 deri në 17. Kështu Boazi e mori Ruten dhe ajo bë gruaja e tij. Ai hyri tek ajo dhe Zoti deshi e ëngjizi dhe lindi një djalë. Atëherë gratë thoshin Noemis, qoftë bekuar Zoti që s'lejoj të mbetesh pa të afërm, i cili pranoi ta përjetësoj familjen tënde dhe kështu ti përmendet emri i tij në Izrael. Ai do të ngushëlloj zemrën tënde e do të mbaj pleqërinë tënde. Lindi prirës sate që të do shumë dhe është për ty shumë më mirë se ti kishe 7 djem. Noemia e mori djalin dhe e vuri në prehër, dhe ajo u kujdes për ta. Të afërmet e saj, duke u gëzuar me të, i thoshin Noemis i leu djalë, dhe ja ngjiten emrin Obed. Është babai i Isait, i babait të Davidit. Këta janë rreshtat përfundimtar të librit të Rutës. Theksojnë këto rreshta se Boozi e mori Ruten që ajo të jetë gruaja e tij. Vayikach Boaz et Rut va tehilo le isha në hebraisht. Kjo është mënyra e rregullt në hebraisht për të thënë në Bibël se dikush po martohet. E gjejmë për shembull tek libri Zanafils, kapitulli 4 rreshti 19, kapitulli 11 rreshti 29, kapitulli 12 rreshti 19 e në shumë raste tjera në Bibël. Tek tregimi që lexuam kemi një element shumë të rëndësishëm teologjik. Komenton shkrimtari, po lexoj së parit në hebraisht, atëherë po përkthej, Vayiten Adonai lah herajon. Zoti i dha asaj marrësi. Tregohet në këtë mënyrë se Ruta mbeti shtatzan si një hir i Zotit, si një vepër e Zotit. Zotin e bekojnë edhe gratë të cilat i thonë Naomit, qoftë bekuar Zoti që s'lejoj të mbetesh pa të afërm, i cili pranoi ta përjetësoj familjen tënde dhe kështu ti përmendet emri i tij në Izrael. Ai do të ngushëlloj zemrën tënde e do të mbaj pleqërinë tënde. Lindi prej resate që të do shumë dhe është për ty shumë më e mirë se të kishe 7 djem. Këto gra i thonë Naomit se Zoti nuk e ka lënë pa shpërblyes. Lohishbit lah goel, por ka gjetë Zoti një kushni të burrit të saj që do ta mbajë gjallë emrin dhe do ta sigurojë trashëgimin. Gratë tek biseda e tyre e përshkruajnë Ruten tek vjerra e saj shumë më e mirë se ti kishe 7 djem.
Numri 7 në hebraishten biblike shënon plotësinë, përsosmërinë. Kjo do të thotë se Ruta vlerësohet në mënyrë të plotë se Zoti e ka përmbush krejtësisht jetën e saj dhe jetën e Naomit. Paradoksi është i qartë, një grua e huaj moabite pa një status vlerësohet ma shumë se 7 djem. Kush e kishte menduar? Një e huaj. Noemi e mori djalin dhe e vurin prehen dhe ajo u kujdes për te. Gjesti i saj ka disa elemente edhe simbolike edhe juridike. Ajo ve djalin në gji, hek në hebraisht, tregon afërsi, kujdes. Naomi ka në dorë nipin e vet, të cilin e pranon, e do, e afron afër gjirit ku dikur ka mbajt djemt e vet, tashma të gjithë të vdekur. Shprehja u kujdes për të ka një element juridik, ajo pranon djalin si trashëgimtar. Rreshti 17 tregon emrin e djalit, të afërmet e saj duke u gëzuar me të i thoshin Noemis i leu djal dhe janë gjiten emrin Oved. Është babaj i Isait, babaj të Davidit, kështu thekson autori i librit të Rutës. Këto gra kanë vendosur që emrin djalit ta ketë Oved. Është krejt e pazakon sepse emrin fëmijës zakonisht ja ve prindi, për shembull tek Zanafilla kapitulli 4 rreshtat 25-26, kapitulli 16 rreshti 15, kapitulli 29 rreshtat 32-35. Ka shembuj të panumër që vërtetojnë se emrin fëmijët ja napin prind, për shembull zakonisht baba. Ky përjashtim thekson dimensionin komunitar të Ovedit. Fëmia nuk i takon vetëm familjes, por bashkësisë. Për këtë arsye emrin ja napin antarët e bashkësisë, jo prind. Edhe sepse Ovedi do të ketë një rëndësi të madhe, fisi i tij do të ketë një peshë shumë të rëndë. Prej fisit i tij do të lindin Davidi, shërbëtori kryesor i krejt fisit të Izraelit. Davidi si mbret do t'i shërbej Izraelit në mënyrë të përsosur. Ovedi është gjyshi i mbretit David. Në këtë mënyrë shohim edhe se si provania hyjnore vepron në mënyrë të mrekullueshme. Kush kishte thënë se kjo grua e huaj do të bëhet stërgjyshja e mbretit David? Ruta po ishte e huaj, por paragjykimet për të nuk ishin të sakta. Faktikisht, pak kush kishte paragjykime përveç se këtij kushrinit që e quajtëm Pëlloni Almoni. Nuk duhet kemi paragjykime, do t'i pranojmë personat, nuk duhet mendojmë se dikush është më mirë se tjetri, se unë jam më mirë se tjetri. Sidomos kur është fjala me ba mirë, duhet pahet mirë gjithmonë. Nga ana teologjike mund të themi edhe një element të fundit. Chesed sjell bekimin e Zotit. Zoti vepron në histori, ndërhyn konkretisht në historinë e secilit njeri. Provania e Zotit ka bërë që fëmia i lindur nga gruaja moabite të bëhet gjyshi i Davidit. Mëshira hyjnore është universale, i kalon kufit etnik, gjinor e juridik. Të gjithë njerëzit janë krijesat e Zotit. Edhe sot fjala hyjt na fton të ndalemi përpara një historie të thjeshtë, por jashtëzakonisht e bukur. Është historia e Rutës, e Noemit dhe Boazit. Në pamjet e parë duket si rrëfim i një familje që kalon nga vuajtja në gëzim. Por kur e sodisim me sytë e fesë, zbulojmë se në këtë histori fshihet një nga mesimet më të bukura të shkrimit shenjtë. Hyj nuk i braktis kur ata që i besojnë. Shpeshherë kur kalojmë sprova, na duket si kur hyj hesht. Nganjëherë zemra jonë mbushet me pyetje, sepse nuk arrim ta kuptojmë rrugën që ai po na bën të ecim. Dhe Noemia e përjeton këtë errësirë. Ajo humbi burrin, humbi 2 djemt dhe mbeti pa asnjë siguri njerëzore. Jeta e saj dukej e shkatëruar. Megjithatë, pikërisht aty ku njeriu sheh fundin, hyj fillon të shkruaj një fillim të ri. Ai e bën këtë përmes një grue të re, Rutës. Ajo nuk ishte izraelite, ishte mohabite, e huaj. Sipas mendimit njerëzor, askush nuk do kishte imagjinuar se kjo grua do të behej pjesë e historisë së shpëtimit. Por hyj nuk shikon, ata që shikon bota. Hyj shikon zemrën. Dhe zemra Rutës ishte një zemër besnike. Ajo zgjolli të mos praktis Noemin. Ajo la pas vendin e saj, familjen e saj dhe të armën e saj, për të qëndruar pranë një grua që nuk kishte
ma është gjë për t'i ofruar. Kjo është dashuria e vërtet, dashuria që nuk matet me interesin, por me dhurimin e vetvetes. Dhe ne takohemi me njerëz që ka nevojë për praninë tonë. Jo gjithmonë mund të zgjellim problemet, por mund të qëndrojmë pranë. Shpesh dhurata më e madhe që mund t'i bëjmë një njeriu është të mos e lëm vetëm. Këtë beri Ruta me Noemin. Kur arrim te kapitulli 3, shohim një skenë shumë të bukur dhe plot simbolike. Pasi Boazi kishte përfunduar punë dhe ishte shtrirë për të pushuar, Ruta afrohet me përullsi, ja zbulon këmbët dhe shtrihet pranë tyre. Kur ai zgjohet e pyet: "Kush je?" Dhe ajo përgjigj: "Jam Ruta, shërbëtorja jote. Shtrije mantelin tënd pi shërbëtoren tënde, sepse ti e farefisi që ka të drejtën e shëlbimit." Për ta kuptuar këtë gjest, duhet të njohim traditën biblike. Manteli ishte shenjë mbrojtje, sigurie dhe pranimi. Ishte sikur Ruta t'i foshte Boazit: "Me prano nën kujdesjen tënde. Behu mbrojtësi im sipas vullnetit të hyjit." Dhe ne, në lutje, afrohemi para Zotit, me të njëjtën përvojtri, dhe ne i themi: "O Zot, shtrije mantelin e mëshires sate mbi mua. Me mbro në dobësinë time, më udhëheq në pasigurit e mia, mos me ler vetëm." Në këtë skenë bie në sy dhe figura e Boazit. Ai është një njeri i drejtë, ai nuk përfiton nga situata, ai nuk mendon për interesin e vet. Ai sheh në Rutën një grua që meriton respekt dhe dinjitet. Kjo na kujton se drejtësia vërtet lind ka një zemër që e njeh hyjin. Vetëm ai që jeton në praninë e Zotit mund ta respektoj me të vërtetë dinjitetin e tjetrit. Sa shumë ka nevojë bota jon për njerëz si Boazi. Pas skenës së bukur të kapitullit të 3, historia na çon në një vend tjetër, në portën e qytetit. Në kohën biblike, porta e qytetit nuk ishte vetëm hyrje fizike, por ishte vendi i drejtësisë, i vendimeve dhe i gjykimeve publike. Aty mblidheshin pleqt, aty zgjidheshin çështjen e rëndësishme të jetës së komunitetit. Boazi shkon pikërisht aty. Ai nuk vepron në fshehtësi, ai nuk kërkon rrugë të lehta, ai nuk dërton të armën mbi shpejtësinë apo interesin personal. Përkundazi, ai kërkon drejtësinë sipas ligjit të hyjit dhe sipas traditës së popullit. Në fillim gjithçka duket si një çështje e thjeshtë trashëgimie, por kur del në pa dhe detyrimi për të marrë Rutën, situata ndryshon. Personi tjetër heq dorë, dhe këtu Boazi merr vendimin e madh. Ai pranon të bëhet shëlbuesi. Ky është një nga konceptet më të thella të shkrimit shajt, shëlbimi. Në këtë figurë ne shohim një pasqyrim të Krishtit, sepse ashtu si Boazi pranon të marrë mbi vete barën e familjes së Rutës, dhe Jezu Krishti pranon të marrë mbi vete barën e njerëzimit. Ai nuk qëndron larg vojtjes sonë, ai hyn në të, ai e merr mbi vete. Boazi nuk thot vetëm unë besoj në hyjin. Ai thot me veprat e tij, unë do të kujdesem për ata që është e drejtë. Dhe kjo e bën jetën e tij një vend ku hyji mund të veproj. Sa rëndësishme është kjo për ne sot. Në familje, në punë, në shoqëri, në kishë, ne shpesh gjendemi përballë zgjedhjeve të vogla që kanë peshë të madhe shpirtërore. Zgjedhje midis egoizmit dhe sakrificës, midis interesit dhe drejtësisë, midis lehtësisë dhe të vërtetës. Boazi na mëson se shenjtëria nuk është diçka abstrakte. Shenjtëria është të bësh të drejtën dhe kur askush nuk të detyron ta bësh. Është të jesh besnik në gjërat e vogla. Dhe pikërisht aty, në këto zgjedhje të vogla, hyjë ndërton historinë e madhe të shpëtimit. Në këtë pjesë të fundit të meditimit ton mbi librin e Rutës, arrim të momenti i gëzimit, të përmbushja premtimit dhe të zbulesa e qartë të dashurisë së hyjit,
që vepron në heshtje, por me fuqi të madhe. Boazi e merr Rutën për grua. Ajo që dikur ishte një vajush e huaj, pa siguri dhe pa të armën, tani bëhet pjesë e një familje të bekuar. Dhe fjala hyet në fat se Zoti e bekon këtë bashkim me një dhurat të re, lindjen e një fëmije. Ky fëmijë quhet Obed. Sa e bukur është mënyra si vepron hyj. Ai nuk e haron njeriu në momentin e tij të errësirës. Ai nuk e le historinë në gjysmë. Ai e çon atë drejt një përfundimi të bekuar. Në pamje të parë është vetëm një lindje në një familje të thjeshtë, por në sy të hyjit, kjo është një pikë kthese e historisë së shpëtimit. Gratë e Betlehemit i drejtohen Noemit me fjalë plot gëzim. Ajo që dikur ishte hilleruar, ajo që kishte fen se jeta e saj ishte bosh, tani mban në krah një jetë të re. Vetmia është kthyer në përqafim, humbja është kthyer në shpresë. Sa e bukur është mënyra si vepron hyj. Dhe në jetën tonë ka momente kur gjithçka duket e mbyllur, kur lutjet nuk marrin përgjigje të menjëhershme, kur rrugët duken të bllokuar, kur zemra lollet duke pritur. Por libri i Rutës na mëson të presim me besim, sepse hyj nuk haron. Ai nuk vonon pa arsye, ai nuk hesht pa qëllim. Ai përgatit diçka më të madhe se ajo që na imagjinojmë. Prandaj sot, derisa përfundojmë këtë katekezë, le të mbajmë në zemër 3 mësime të thjeshta. Të jemi besnik si Ruta në dashuri dhe në marrëdhënie. Të jemi të drejtë si Boazi në veprime dhe mendim. Të mos humbasim shpresën si Noemia, dhe kur rruga duket e errët. Dhe mbi të gjitha të besojmë se hyj është duke shkruar historinë tonë dhe kur ne nuk e kuptojmë ende. Në takimin e ardhshëm vazhdojmë me leximin e librave historik, do të fillojmë një libër 3, librin e parë të Samuelit. Do të lexojmë 7 pjesë prej 7 kapitujve të parë. Ju lutemi ta lexoni të shtëpia, t'ia hillni një sy sepse kështu do të kuptoni më mirë. Ne ju falenderojmë shumë për vëmendjen tuaj. Zoti ju bekoftë të gjithëve.